nga sot vazhdojmë me mandatin e dytë. Më lejoni që në fillim të falenderoj të gjithë qytetarët të cilët dolën dhe votuan, pa marrë parasysh për kë votuan, ata e shfrytzuan të drejtën e tyre demokratike për të votuar për kryetarin dhe këshilltarët në komunën e Tetovës, një proces krejtësisht demokratik, për shka një falemnderim i veçantë shkon për komisionin zgjedhor me gjitha organet në nivel komunal dhe në vend votime, me çka ata mundësuan qytetarëve që të votojnë në mënyrë demokratike dhe fair. Kjo për ne është një konfirmim që edhe Maqedonia e Veriut është përgatitur për të organizuar zgjedhje të drejta, fair dhe demokratike. Një falemnderim për krasit të cilët për ata më shumë se 21 vota të cilët më dhanë mundësinë që edhe mandatin e dytë të vazhdojmë të realizojmë projekte për të mirë të qytetit. Jam i bindur që nuk do t'i dëshpërojmë, nuk do t'i zhgënjejmë, sepse tani më në mandatin e dytë me një intensitet të shtuar do vazhdoj realizimi projekteve ashtu siç kemi premtuar për t'i dhënë një hovë të ri zhvillimit të Tetovës. Veç më janë duke u realizuar disa mega projekte për Tetovën, siç është stadiumi i qytetit, i cili me punët që do vazhdojnë të realizohen aty do të bindim edhe ata që më spaku kanë besuar se ai stadium do të ndërtohet për shkak të dëshpërimit që ka qenë edhe mashtrimeve në të kaluarën, gjithashtu edhe vazhdimi i realizimit të projekteve infrastrukturore, po ashtu një projekt, një mega projekt që ka të bëj me kanalizimin fekal, pra një projekt mbi 40 milion euro për kolektorin kryesor të ujrave të zeza dhe filter stacionin apo implantin e pastrimit të ujrave të zeza në fshatin Falisht, është në fazën përfundimtare të përzgjedhjes së operatorëve që do të realizojnë këtë projekt dhe unë besoj që nga pranvera e hershme kur do të krijojnë kushtet atmosferike do të fillojë ndërtimi i këtij projekti kapital për Tetovën, po ashtu do të vazhdoj me intensitet të shtuar ndërtimi i 2 objekteve të shkollave të mesme dhe rikonstruimi në fazën përfundimtare i konstruimi i objektit vjetër të medicinës që tani më shfrytëzohet nga shkolla e mesme gjimnazi i Tetovës, po ashtu edhe infrastruktura në sistemit të furnizimit me ujë të pijshëm që nga gripi kryesor edhe rjeti shpërndarës, me shka deri në fund do të sigurojmë dhe ujë të pijshëm për çdo banor të qytetit tonë. Pra janë shumë projekte të cilat janë nisur në mandatin e parë dhe të cilat do vazhdojnë të realizohen edhe në mandatin e dytë. Ajo të cilën ju garantoj qytetarëve që edhe më tutje edhe në këto 4 vite Tetova do të jetë një komune hapur për qytetarët, do të vazhdojnë gjitha ata projekte të cilat i kemi pasur, edhe sa i përket takimeve të rregullta mujore me qytetarët për të zgjidhur hallet dhe problemet e tyre, edhe sa i përket përcjelljes drejt për drejt të mbledhjeve të Këshillit Komunal ku qytetarët do të mund të përcjellin të përzgjedhurit e tyre dhe angazhimet e tyre për të mbrojtur të drejtat e qytetarëve të cilët i kanë votuar, pra edhe shumë projekte tjera me të cilat ne do të garantojmë që komuna do të jetë në shërbim të çdo qytetari. Sa i përket shërbimeve në kuadër të ndërmarrjeve komunale, nga mbledhja e parë e Këshillit Komunal do të nisë implementimi i një premtimi që kemi dhënë dhe ajo ka të bëjë me transport publik falas për gjithë banorët e komunës Tetovës dhe sigurisht kjo do të jetë edhe në shërbim të zvoglimit të kaosit në komunikacion, sepse transporti publik do të shfrytëzohet nga pjesa më e madhe e qytetarëve dhe kjo do të kontribuojë edhe në sa i përket ruajtjes ambientit. Po ashtu jemi në fazën përfundimtare të përpilimit të planit të mobilitetit, me çka do zgjidhet njëherë për gjithmonë edhe kaosi në komunikacion, edhe çështja e vend parkimeve. Kërkoj dhe ftoj të gjithë faktorët politik në kuadër të Këshillit Komunal që të bashkëpunojmë
afër për realizimin e gjithë këtyre projekteve në të mirë të Tetovës, në të mirë të qytetarëve tanë.